Pra do me thonë që kjo kapitull që në tregon Imam Bukhariu se a ban të parfimoset njeri u para se ti një hram dhe qëfar duhet të veshë. Aisha radiallahu anha, bashkëshortja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, unë e bëja me erë të mirë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, kur ai donte të vinte në gjendjen e ihramit. Pra Aisha tregon se si a sjell me pejgamberin Allahut. Ajo e ka parfymos. Tamam? Ajo e ka parfymos pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur ka hyrë në ihram. Po kështu veproja edhe kur mbaronte gjendjen e ihramit. Po ashtu vepronte, pra kur dilte pe ihramit, pejgamberin Allahut e parfymoste, për shkak se mo parfymi nuk ishte i ndaluar për pejgamberin Allahut. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa treguar në hadith se nga dunjoja juaj mu kanë dashuruar tre çështje. Njëra nga ato mu ka dashuruar dhe misku. Pra pejgamberi Allahut e pëlqente parfymin. E pëlqente parfymosin. Derisa kanë thonë dietat nuk ka shpërdorim apo te përim parfim. Dhe kam pa njerëz ku mi qenë haq apo numre që bleshin parfime deri në 10.000 euro. Për shkak se nuk ka shpenzim, nuk konsiderohet shpenzim përdorimi i parfimit. Nga se Allahu Azza wa Jall e don erën e këndshme, erën e mirë. Pse nuk lejohet që të përdoret parfimi? Pse nuk lejohet që të përdoret parfimi duke qenë një hram? Ka ndryshu mendimi dietar dhe këta ndëgjoni me rëndësi. Cili është hikmeti dhe urtësia që ndalohet përdorimi parfumit duke qenë në ihram? A për shkak se ibadetit, për shkak se Allahu ka urnu dhe pejgamberi Allahut, apo për shkak komoditetit? Disa kanë thonë për shkak ibadetit, e disa kanë thonë për shkak komoditetit. Sa i kur parfymoset pak e shef vetën ma i lartë. Ndërsa në kur jeni badet në haq dhe numre, duhet se të jesh ma i plunosur, ma i për ullur para Allahut Azza wa Jall. Në unë mendoj se ndalimi i përdorimit të parfymit duke qenë në ihram nuk është për shkak komoditetit, por është për shkak ibadetit. Për shkak se ka ndalu pejgamberi Allahut. Pse s'ban me përdor? Pse ka thënë pejgamberi Allahut mos për përdor? Mu paskon për shkak komoditetit, neve s'na u lejojnë ke me hipën edhe as në tren, as në kerr, as në hotel pasije, mos për përdor as klimën. Do të thonë që ketë këto komoditete janë që nuk në ndalohen. Po përdorimi parfimit është për shkak ibadetit. Se pejgamberi Allahut ka thonë mos vesh petka që e kanë preg zaferan. Zaferan është një bim aromatike që jep erë. Pra mos vesh tesha që janë të parfimosur. Po njëri prej neve thotë po mirë, me i qitën në kafës, si kafe arabe që pinë, zaferan që si erome, a ban me pi? Apo duhet me prit t'i dalë era? Ban me pi. Për çka këse nuk është parfimosje, po është pyrje. Vazhdo. Po kushon dhe koja edhe kur mbaron të gjendje me ihrami, para tavafit të rrëth qafës. Pra, dhe me thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur dilë ke pe ihramit, tu parfimoste, për çka këse mo e kishtë të lejuar edhe bante tavaf rrëth qafës. Tamam, do thonë, jashtë ihramit. Edhe kur hinke një ihram, u parfimoste. Atë që e vepron të pejgamberi Allahut e veprojmë ne. Kur jemi në ihram nuk parfymosmu, për shkak se nuk e vepron të pejgamberi Allahut dhe na ndaloj.